vitet e fundit, magjia e Hengut Shkodran ka zhuar interes, jo vetëm në qytetin e lindjes së tij, por dhe në kryeqytetin shqiptar dhe Kosovë. Ka pas një lloj përpjekje dhe nismash të hermashershme që për ta vënë vëmendje si fenomen dhe si trashëgimi e rëndësishme dhe për fat jo vetëm shkollor, por ndoshta një rang edhe më gjatë se sa kaq. Edhe në këtë kontekst është diçka e mirë, po themi që krijohet një përpjekje për të ruajtur vlerat që ka trashëgimia në tansin e vet. Edmir Ballgjati, i cili ka mbrojtur dhe doktoraturën me Hengun Shkodran, e vlerëson si fakt pozitiv edhe botimin e veprës së kujgjis nga Eno Koço, pasi fillimet e studimit të Ahengut nisin me këtë figurë. Kujgji është një muzikant shumë specifik, mund të merret si një nga figurat emblematike të themelimit të studimeve etnomuzikologjike në Shqipëri. Kontributi i tij madhor ka të bëjë kryesisht me repertorin tjetër shkollës, pra me vallët e Knumit, ose të jemi sakt Derivon, ka qenë kështu, pasi ka pas një vëmendje edhe në raport me Hengun Shkodran, por puna që kishte nisur për notizimin dhe botimin e një numri të konsiderueshëm këngëve të tij deri shumë vonë nuk ka qenë njoftë dhe në fakt fal punës shumë këngulëse dhe për të vlerësuar të muzikantit njoftë dirigjentit dhe studiusit po ashtu Eno Koçës, para shumë pak kohë u botu dhe botimi integral i punës së Kujgjis, ku përfshihet tashmë edhe notizimi që i kishte bënë një numër të konsiderueshëm rreth 50 këngë të Ahengut. Dhe në këtë drejtim mund të merret pas diskutim edhe ky si një kontribut i rëndësishëm në shumë aspekte. Ky botim hap mundësi të mëdha dhe shumë interesante edhe për punime krahasimore për shkallën e diferencimit në kohë dhe për variantitetin që mund të kenë evoluar në vazhdimsi nga ajo periudhë deri ndoshta në fazat më të vona, pse jo edhe në mënyrën si praktikohen sot numri i këtyn e këngë që Kujgjia ka anotizuar. Fillesat i ka të hershme, që në vitin 1780. I dokumentum si përfaqësues të krijues, qoftë i teksteve apo dhe i melodive të caktuara të këngëve të Hengut Shkodran është Molla Hysen Dobraçi, i cili dihet që ka qenë i afërt me oborrin e Mehmet Pasha Plakut, themelues të dinastisë së Bushative, e më vonë edhe me dëbirin e tij Kara Mahmutin, madje ka edhe një ose dy këngë të njoftuara me piknisje historike, të cilat i përkasin kësaj periudhe diku viteve 1780 diçka të tillë. Dhe kjo është autori më i hershëm i njoftuar deri më sot. Sigurisht është trashëguar në radhë parë në krijimtari e tij Kara dhe trashëguar në aspektin gojor, ka edhe dokumentime të teksteve me fjalë. Zefiu Banin për mbledhjen e tij të vitit 1871, jo vetëm që e përmend si autor të vlerësuar dhe të njoftuar, por risjedh edhe disa prej teksteve të disa prej këngëve të tij. Ndërsa transkriptimi në nota muzikore vjen rreth shekullit të 19. Gjithëve këngëve të Palokurtit, pra fundit të shekullit të 19 ndër tjera, kështu që rëndet, po themi, Kasim Xhuri si një nga reformatorët e hershëm të Hengut që ka sjellë kontributin në disa nivele të caktuara në këtë aspekt. Kuptohet që një pikë tjetër në leset e rëndësishme është pa diskutim Palokurti, i cili sjell një, mund të themi, një farmasi që bën një lloj epokët, po themi, në Hengut Shkodran me prurjet e reja dhe me frymën e re që sjell numrat e këngëve. E po kështu ndryshime të tjera, ndoshta jo më të vogla, mund të kenë ndodhur edhe pa këto figurat emblematike, po themi, apo edhe me data specifike, por kanë ndodhur si proces gradual. Hengut Shkodran në raport me kohën ka pësuar transformime të dukshme, dhe këtë dëshmon më së miri, shtimi ose heqja veglave muzikore që përbënin ansamblin muzikor më herët. Ansambli tradicional i dikushëm, siç na është transmetuar, është ansambli i cili bazën e kishte tek sazja dikushëm, një instrument me një akordim specifik që ishte edhe baza dhe kodifikimit të Hengut sipas perdeve, një element të caktuar muzikor, cili nuk po e shtjellit tash. Një element i dytë i rëndësishëm ishte violina si instrument kryesor melodik dhe pastaj ishte darja si instrument i kryesor i perkusionit ose me goditje në tansi. Ka qenë pjesë edhe kavalli, një instrument frymor i cili sidomos nga mesi i shekullit dhe mbrapa dal nga dal ka ardhur duke u zëvendësuar plotësisht nga klarineta e cila sot në njohin në çdo kujë është pak a shumë instrument qendror dhe i pa shkputshëm, po themi, i ansamblin në tansin e vetë. Me kalimin e kohës, këto ndryshime kanë vazhduar dhe ma shumë, pra në kuptimi që sazja ka dalë pjesish nga përdorimi,
një moment saktumë e është zëvencu nga braqë, një instrument i njashëm, por gjithësësi cilësisht i dalushëm për e saj, dhe pjesisht ma vonë është ba kitarë, pjesë e formacionën në aspektet saktumë, e po kështu janë fut dal nga dal, as instrumente me tastierë, si që është fillimisht harmonium, një variant instrument me tastierë, ma vonë fizharmonika, sot është tastierë, po themi si instrumenti kryesor mizotrus, në praktikën e lutjes muzikës tradicionale në përgjithësi. Këta janë zhvillime të cilat tregojnë praktikisht se sa e madhe është diferenca dhe sa i ndryshëm thelbësisht është ansambli shoqërues i kësaj periudhe në krahasim me atë çka ne mendojmë si ahemun në formën e tij tradicionale, pra të dikurshëm kurrë saj. Një transformim jo i vogël, do kisha thënë tani. Admir Ballgjate pranon se vendi i ahengut sot i përket më shumë historikut, ndërsa një ndër problemet që shtron ai të trashëgimisë shpirtërore dhe kulturore është transmetimi ndër breza. Për pjesën e, po themi, të rrugës dhe trashëgimit, është bërë një punë jo e vogël nga pikpamja e dokumentimit. Mirë po, normalisht trashëgimia nuk mund të ruhet thjesht duke u vendosur në arkiv dhe jetën e vet dhe sfidën e vet e ka pikërisht ekzistencën si kulturë e gjallë dhe aktive. Në kuptimin e saj, në këtë kuptim të fundit, pra, nuk është se duke pra ahemu ka një shkputje, po themi, të caktuar nga në praktik në brezë dhe është diçka që ndihet në shumë sfera, nga studius, nga këngëtar, praktikues të tjerë që konstatohen këtë kuptim. Një numër i rëndësishëm i këngëve përfaqësuese të këtij repertuar vazhdojnë dhe kanë jetën e tyre edhe sot, në praktik, në koncerte apo në aktivitete të ndryshme dhe në këtë kuptim ai vazhdon praninë vet qoftë edhe në këtë mënyrë të pjesëme, në formën e vet integrale, kam përshtypjen që është e vështirë që të mendohet në kuptimin e asaj një trashëgim i tij i plot në kuptimin e një përpjekje për ta ringjallë në thojza atë në kuptimin e plot. Megjithatë, bulza dhe ahengut shkodran kanë mbetur kryesisht te kënga qytetare shkodrane edhe në ditët e sotme.